Oh, Romeo! O zot cum emoțiune. O, falinderit, aș dă-mi për qof. Falinderit. Përshëndetje miq të dashur, jeni këtu me mua Zoja Nushen. Unë sot kom vendos me ardhë në njënin prej qytetëv të cilin pothojnë që nuk është me emrin të cilin e njohim krejt Malishev, po Dubai. Na ta shohim, kanë thonë që e kanë shtru asfaltin, ardhë me vizitu, me këshyra kanë shtru mirë, mja jap një notë, edhe me këshyrë me vlerësu. Kështë që hajdeni me mu, të shkojmë, të intervistojmë njerëzit, edhe të pysim rreth do gjonav ata. Hajdeni. Por rina të buqesh se në Malishev ku ka njerëzit shumë të umëtër edhe u buqeshin shumë. A nashtë ajo ngëzu që i mardhënë nuk i dihet. Si borbarda nuk i bja me u dokë, po nashtë ta si flutur, me qitë veshje, ka mundësi. Qësh është bërë një fore, s'pëm kujtohet. Që pak. Liridona, po vjen një minutë? Gjeri doan, ik qanej, ik ljargo mu dika, mu se mjep stres. O, zot. Shka ashtu? Për shëndetje si, o, sa mbish për asfalt ki për fol, qysh je aje mirë? Mirë familje. Qysh ki kalu? Super. A jetën këto apo dikur njasht? Në Gjermoni. Qysh është Gjermonia? Veni mirë, e lavdojnë shumë, pojnë pak iftoft? Po ma li sheva ma nëzit. Pak iftoft është, pak iftoft, të normal, është gjithë shka aktiv. Që soj arën për fol? Që tri jo. A një të shqie të kalu? Super, asin Kosovë mu. A të kishë pas mërë modi për Kosovë? Shumë. Ma shumë për njerëzit a për tokën e Kosovës? Për gjithë shka, për shimet, për njerëzit, për venin, për gjithë shka. Venë lindja. Që, une këmë një që tokat Malishev janë matë shtrejta se në Prishtinë. A është të vërtet a jo? Qashtë të litët, qashtë të thujnë, unë është të vërtet. Se jo me interesu me marrë me ble pak tokë këto. Pak shtrejnë. Shtrejnë shumë është. Mirë. Thujnë që mbi 100.000 euro ori. Nuk e di sa është e vërtet. Dhe më thonë kjo ku ka ta mën fjallat që po thonë një Malishev po Dubai. A menon edhe të njejtë? Po thonë mendoj që është... Plus edhe asfaltin që e kanë shtru ta mën Dubai po doket. E kanë rejtë, mirë sheshin. A ju ka përqy mirë pas në boa? Shumë, shumë bukë. A më pëse kjerët për levizën? Nora 8 mbromje, i mbyllin krejt edhe... Që është zvesha more nora 8 mramjes edhe me dojlë edhe me jetës, i martu në ajsansje. Ja po. A ishim dojlë bërë, au, më falj. Ja, mire, e mire, përshëndesim grunë e këti të nderuarit. Edhe falimin derit, shumë ja kalofë së të mandje. Gjithashtu dhe ju ve falenim një. Sha është një fore tjetër, mojë se s'pëm kujtohet. Hajtë, fati dhe hajtë. Hajde! O, Romeo! Ej, Romeo! Njerëz, kjo Romeo jem. Ma! A dhe bashkë pëm shkanë me u dokë qëto, o, Romeo! Juliet! Njerëz, Malishev, ko kanë shumë pozitiva, edhe ko kanë t'lumëtor, po pas ka dhe njerëz dëbukor. Dje, majni për intervjistë. Qysh ki kalu, a jem njerë? Katastrofë, vëllaj. Se katastrofë? Srijet dë. Pse srijet këto? Ska se. Malishev anë Kosovë? Malishev. Qyre më ja u kanë shtru asfaltin Dubai, ja u kanë bo. Qa dujnë asfalti? Me dojnë me jetë. A kësë qika jetë qëtu në Malishev? Na. Pse? Qyri? Ku ke shumë selekte? Nej, se une jom ka shatë djem, krejt mirë, ama krejt ku kitë bukur, jo. A po une si une? Jo, që fatë te i pari ma i mirë. Kaleni mirë. Tung, qau. U plëku interneti, po pëse u nalëm. Veni valla ku ka shumë i mirë, asfalti ku ka shumë i mirë, dhe ishtë tash përmdo këtë krejt në regull. Ta këqyrim tash njerëzit, ndërkosh, shka kanë më në thonë, qëfar mendime shkanë më dhonë për vending të. Po më shko me një me dojë që aty të kjerët. Shaj ka thu me kalu rrugën, a? Jo! Hajde se përshkojna po jupim me një kërë.
O, që pos më konë Gjakovar, ta vish për pijeri. Pos jam në Gjakovar, Gjakovës jena na. Ja, bre, cilë vend? Special, Gjakovës an, që të të rejthu. A, nuk ka i Gjakovës, që që keni ka ju? Pa, dhe mirë, mirë. Dojtë për qepak? Për qep, ja, pas ki bom mirë që pas i dojtë, ora herë të alon nuk është në zetë. Jo, jo. Kalon i knaj? Mirë. A jetoni këtu a jashtë? Jo, jetoni në Pakmanë. Tu në Malishev? Po. Po, në Malishev e tu në. Po, mënoja, jetoni në Italia. Po, jashtë, në Itali. Në Itali, oh la la, Italia. A na kështë morë me veti në Italia, jo? Valoj, me morë me veti së mungina. A është Italia, mira, jo? Mirë është, mirë është, mujna me thonë që është. Masit ka ty e mirë du të më konë. Edhe ty që të ka pësua. Falinderit. Ej, unë jo marë me këshqyrë që të asfaltin që tëmë, edhe mu o kam doke që e kanë shtru mirë. A me nënë që e kanë shtru mirë ajo? Valoj, të është me vetë atonë që e kanë shtru. Unë e putë veti ty se normalisht popullota du të me vleshtu punën. Du të me vleshtu punën e shtetit. Mirë, mirë është, mirë, nuk është keq. Okay, bravo, Malishev, asfaltin ju në të e lavdu, Dubai i dytë është. Amo, s'ko zebra, ju në prinë shkeli. S'ko zebra, ku për mund, shme kalu tashmë në rrugën? Që këtë jo... Am dy marrë me kalu? Ja, olojë në smojë, që e paske... U kështë të me aman! Ne, që jo për shumë desh. Falderit shumë, kalu mirë të më. O, shtolpa, shtolpa gjithat ndej. Halal ju koftë, qitoj paske shtru mirë. Nuk po di, o kam shko menja me u dodhë dhe mja njës me jetë dodhë, vala. Po s'po di, edhe ku ka shumë i postërt. S'po di, a ta testojna? A jo. A? Pe testojna? Po, valla, o që ropa, brekon modë, po s'di a i kom të shkyna jo. Po duhet mi postë në shta hajt. Unë e i e ka patika, thasht ta këshyri dal dodhë, përshkak që kanë thonë e kanë bo shumë mirë, edhe thasht ta testoja, ma shumë mirë, edhe shumë pastër, nuk mu kanë gjytë qëropat. Halal ju koftë, bravo. Jo, hajde, se ku mi kombinu bashkë, ku mi po bardhë. Nuk ka vaktë, se kom është ku mili shpijat. Po shka e dhone, vala, unë zipës më ka dhej që të shku me molirat, aty shthuhet, isha shku kësha punu me ta, vala. Fërë të shka i me punu më bashkë të jelë. Dë gjyshë më shkanë, gjithë dhe punë më shkanë përdore. A ma dorën, Liridan? Definitivisht duna me ta nëzi jetën, Liridan. Se di, e ki vetë që ashtu. E ki vetë. Në, li mërë, se s'kina morë nuse. Ose në shtapu jo duke nasi nuse, ka mundësi. Ka mundësi, vëlla, shka s'ka, a. Dicysh, Liridan, je me ta nëzi jetën, bre, vetë e ki tipin që ashtu. Shumë mirë, njerës puna përshëndetin prej kjerëv. Po që njerës pak ma pak pas ka... Tu ecë, ma shumë pas ka kere. Po s'ka lidhja, shumë mirë, dali njerëzija, mëra. Përshëndetje, o naljo. A di qysh njerëz për një men, ka i herë nuk kanë faj, që nuk dali na për një intervjisa për shkak të memeve, unë e i kuptaj. Po mos t'ja unin, jeni me zojen. O, oh, have the fun. Alo, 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 kë kërkon mi. Jam jeta jote, po du me ta një zonin. I love you, më tha, o Allah, rumi mat, ooo! Okej, presim, në gjdo qytet gati e ku mbu ka një sfilat modhe dhe në Malishev duhet pa tjetër. Valdojnë u lodha dhe qëtu ku ka për pjezë e bajgi. O, hajde se ta bohala! O, hajde! O, edhe sytë e kaltër, hajde, hajde, ti qëshje. Ja, ma ajgore. Ja, ja, si më të bo ajgore, qësh kini kalu? Ja, s'jam për intervjist. Po, pas ki ty ftyrën për televizor, valla. S'jam për intervjist. Jo, e dini natë që bojnë ajgore për mirë. Po. Unë e sëtë, më falë se valoj një mushrymë, se shumë e pas ki bo. E shkëpim kofë. Valojnë po, shkuj, na vishë masit anolim intervjistën, se u mush afrymë nuk më faj, se ku ka shumë për pjedze, edhe pas ki bo sheshim bajegit madhë. Nëse për bojnë. Unë e ju marrë me testu sëtë dhe me këshyra kanë po asfaltin njërë, se po thujnë është bu veni si Dubai, falinderit. A menon që është e vërtita jo? Se diti ka. Po tash më botë që shpesha, je i Malishevës? Jo. I cilit veni e? Ferizajt. I Ferizajt, e në Ferizaj ko me ardhë. A dhe latja? Po, marrë. Bravo, falinderit shumë. Ciao, kalo mirë. Në Kosovë jetojmë të Malishevë, jemë në Itali. Në Itali? Valojmë vitë sa thash maherët, gati krejtë qka intervistova, më dullën që jetojnë në Gjermani edhe në Itali. A është Italia e mirë, se normalisht e lavdojnë. S'ko me Itali, valoj. Do me thonë edhe pse Italia ka deti, jo vendosin me orë prapë Kosovë. Normal. Normal. Që soj një orë? Alla që një 10 ditë, shtë. A, do një menaj, sa kini menajt? Alla një 2 ditë e gjysë mungën mitë.
E që s'pesh t'yni, a e kështë t'i pushimin për mu? Po, mëj. Për një me? A përri në një dy javë? Sot ki qef. O, oh, Allah, e gjitha na fokën. Në Sovjet i ki? Sovjet mi jef. Në është ta një në 90, 20? Bravo, e sa këtë. Kej pun jo ma modë. So i ki? 27 i ku mbo që tash. Mosh, asë problem. Mosh, asë problem. O, lala, më propozo martes? Kutu. Që merë që tu nozën teme? Ti qëto e këpot, edhe unë edhe njerëz. Shko t'i shëtë njerëz dhe në qëmë e njerëz, kjo djali bukurosh, është prej Italia, edhe po do me më përfuzu martes. Dhe më ha edhe zë një akum në reqë? Ekstra për mu, o zëtë kom emocione. Edhe unë shumë. O, falë ndiri, ta është du në të përqaf. Falë ndiri. Ani, a ju kish marrë malli për Malisheva jo? Normal, Malisheva qyteti ma i bukur në Kosovë. Qyteti Ondrav. Qyteti Ondrav. Normal. A po të pëlqen ty? Po tash qysh mos më pëlqy, jam propozove martesë, më duhet më pëlqy patjetër. Edhe ju marr me këqyra asfaltin që e kanë bë, valla pas kanë bë shumë të mirë. Tash na pçi Zoja ka më shku një herë në 3 muaj. Në 3 muaj apo shtoshi do më miçit kushtet ta. Normal me ligje. Ku alla rumi mat. Pret vish pak atë mënoj. Jo, hajt s'ka lidhje. Hajt masinë në Itali nuk ka lidhje. Se bollkom nejt ka shtëpia, duhet tash edhe ka të burrit. Dje ma falë nderi shumë, ka lopshit sa ma mirë. Të, o zëtë propozimi për martes, kom shumë emocione. Dhe ju do nga bo një facolet? Po. Po! Rinia valojnë kuken shumë të mirë. Seriozisht. Shumë të ljumë dorë. Ich, apo, sprechen ein bisschen Deutsch. Gut, freut mich. Mirë. Shqipës din heqa, Allah i le vishë më sa bëni aktripin, më konë shqiptare, më thonë së është. Italian, po italian, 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 italian. A po, a shfar fjalli din shqip? Shqishje. Shqishje, mirë, ti shqishje. Shka na po andre vëtë, apo sigal. Ja, kështu me shaj, që shqiptare fjallin e parë, jo me shaj. Dhe s'ka në joha, pa egal. Ok, pa të fa di e ome, po s'pa konë qep me full atë. Ja, ato nuk bënë, se na shojnë krejt, na njojnë krejt. Orna, shfa pyqje bani? Unë e sëtë ku më ardhë me këqyrë Malisheven se kanë thonë e kanë shtru asfaltin. Edhe kanë thonë që pipër njëmë paka shumë Dubajit. E vërtet është, që i ka jenë bo plata, shumë ko edhe... Ku e ki shamin e bërë? E këmarun shpe, e këmarun shpe. Ani tjetër në herë kur denë merës, se po shkaj kësi pas ke dhe sytë e kaltër. Andeshëm. E që fa pyqje ba njëherë së njëva së... Pyqja në ta thashtë që jo më dojnë me këshur për asfaltin. Po, asfaltin e kanë shtru mirë, sukur ato pete Saralin se i shtrujnë, shumë mirë. Në shola e mon një dy vjetë shumë. Vëlla më thonë drejten, unë e shkova dejnë fundë dhe unë gjitë analt, u lodha, u musha. Skifaj. Se e shumë shesh i gotë dhe shumë i mirë dhe shumë drejtë. Veç pa, kish qitu për pjetë dhe për nashtë asko. Pa, hatë, do bas këfik tës. A kish qiti në ajerë Sralia? Shakëm bënë? Ashka ke ajo? Jo, s'kom qitë, po kom po, kom po. A një ata kona? Shumë a kona, a dojnë me shku me unë e. A ko qatë jam a poshta? Po hajte, nalë ka. Njerës, njoni më propozoj martes, kjo pëtë më ma qitë një torte në kofuna, mirë me metë krejtë mali shepëna. Shëndes nga zemrat juin, dhe që kam këtë qika? Zuj. O, lotë që shpërë. A? Këtë që shumë dollë në fatër. Këtë që shumë dollë? Hajde. Falënderit. O, Allah. Si Marilyn Monroe për mdo këtë vetja, oh my god. Une e përshëndeti Dion Makull në Grimerin, se sot më ka bo shumë të bugur, nuk e di pse a mosht kam për qef vetja. Se me që të fustan, që këj kombinim edhe që këj grim, dhe qysh shumë cute ashtë, Dion, mua ta o zemrën. Qysh? O bloku komunikacioni, o zot, kjo s'është normal. Kjo nuk është normale. Njerëz kap në lojmen, do më thonë të razirat që në të ndonë në qytetin e Malishevës, për shkak që shumica kjerëv, janë ka blokohen, o vla. Këtë po përshëndezin, këtë po folin edhe u bo, që shto u bo? U ka, u të qartë njoni.
Po dhe lumë tërkesh kur erdha, këto veç halo ma lumë të mbënë njerës të Malisheves, valla. Hajde. Apo do me të marrë një intervjistë? Jo, me qëfar pytje të zash, me qësh je, a je mirë? Qe mirë? Qësh ki kalu? Mirë, fem. A je i Malisheves apo në i vend i tjetër? Po, komunës Malisheves. Ok, a jetën në Kosovë apo në i vend? Qashtë? Itali. Në Itali? Ej, po mdo këtë, së puna mirë, krejt Malisheva në Itali po jetë a ishe. Bukur shumë, më nësot jë marrë në Malisheva me këqyrë asfaltin që po thonë e kanë drejtë shumë mirë dhe e kanë bosin Dubai. A menët që e kanë bosin Dubai? Po ta që s'pa du me marrë komedin dhe validhe, a mo me onë për vetë nuk pëshat, i shka, wow. Normale. Pëshat normale. Po. Do më thonë që të deri në ora 8, qarkullojnë kjerët, mas 8 ve njerë. Po, po. A mushet shumë njerës të? Po. Po, mirë. A mushet edhe kështu në përdishmëri, apo veç kur i kena gurbeqarë? Ja, veç kur i kena gurbeqarë. Po, asë kështu s'ka shumë Malisheva populata? Ka, po nuk doli. Okej, okay, bukur shumë. Falënderit shumë edhe të përshëndesim. Kalo mirë, tau. Po mdokat ku ka kohën mas mirë ti më nejt veç shtë. Sikur Princesa Elizabeta. Hello! Sergao. Me gruja. Gruja, iku vëlla, ishala mund e gjenë gruja. Ja, unë jam, unë jam Gërbëgji jam. Mirë, cilit ven? Mosëm të italis. Jo. Kesh, kërë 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 italis. Jo, Gjermani. Gjermani, po vëlla, Gjermanis më dollen. Qësh po duke, ta ka ndryshu Malisheva, jo? Malisheva mija. Zë ndryshem pozitiv që po, ndryshti mija. Gjeni t'inash me qëtë asfalt që e kam shumë, shumë, edhe hapsira. Shka ju kështë dhonë tjetër me ndryshu? Se jom ka thonë ju bu si Dubai, po s'fodia, është si Dubai ajo? Jo, ma larkë Dubai t'jem, se në Dubai jom kom, po larkë jem. Po thua? Ja, si jem. Shka kështë ndryshu në ajsan tjetër? Shka kështë ndryshu? Mirë është ma, si më vare sa kanë budget. Për shatë budget që kanë posë, kanë investu, mirë është. Mirë, shumë, e tash? Jete një bejti ma mirë, une, mi për shdo verë, opala. Përveç tyre kjerëm, që po mundohen një bon, edhe aeroplana po mundohen një bon, se mirë është. Aeroplana po, valoj, vetë sa thash, ma shumë pas ka kjerës e njerës. Po kjerë, ju aeroplan me bon. Kjo kjo ka shumë i që ditshme këto, po, Malishe. Po, përgjësi mirë është. Buko shumë, ta është i mu sajnë i krysor që o kam avron menën është gruja ka shkaj. Gruja a mu në gjenë grunë. O jo bre ka me shku të nona vetë që apet jërë menaj. A po, a do me thone din ku ashtë, a? E, mirë, ja gjetëm grunë shëqyrë zote. Për shdo verë, ose ti e shtotë që Sicilia është për shdo verë më zonë muë e kësajde. A po, a që, fatin e mire paske valla, po matë mirë fatin që thashtë që ju rashu në mjë intervistu. Falënderit, shumë të fala i bon grunë. Ka mund si edhe ma mirë më bo, po të knaqen jemi. Okej, perfekt, bje shumë mirë, kalon që të mirë edhe jo. Tëngë. I përshëndesim krejt jem të qikat e Malishevës, se shumë të mirë kokan. Po në Malishevë gjinja mashkullore po të dominaj ke ma shumë, përshkak që femra po ma pak. Kryesisht pjesa ma mo dhe kenë meshkuj, se qika nuk po shumë. Ej, ke kam shkel! Unë e kisha dek, tani, shka kishi bojo? Jo! Që ta ju nëllë ekstra, hajde! Qësh jeni? Unë jem shqiptar, a kjo në tërk. Seriozisht që është tërk? Seriozisht që është tërk, kjo arë më vizitu mua këtu në Malisheva. Ani, a është tu i pëqy Malisheva? Apo, gefilti e Malisheva. Dhe. Faleminderit që këtë ka pjesa tjetër e rrugës edhe u kthyt me intervistu. Ç'ka problem. Mirë, çu është tu kalu këtu në Kosovë? Është i pëlqy? Mirë shumë. 32 vjet njohemi na. 32 vjet i ko? 32 vjet njohemi. Aha, njiheni. Jemi si vëllezër. Ani shumë mirë, ju përgëzoj që e keni marrë shoqërinë për kaq kohë gat. Po, ç'ashtu ku? Na herë me u përlasini për la. Ka pas edhe si jena për la, a më rrok. Kur? Cilat janë kona arsyet që jeni për la? Na shtajë për femna. Si jeni për la? Ja, për femna. Se hapen vion s'ki shtritin dhe i kënë fraun, ni. Ni mas. Ni. Nuk ban, bravo, Allah, nuk ban për femna. Në cenet vogla, diqka nervozuës, ose që ka pas dit releksune. Këmë të rejtë qenë. A, shabës gëzak. Vas? O, se dija o kam lavdani. Po, a i tjeni? Na i në orë për Prishtina dhe i në orë mi vetë njerës dhe ta është tu ju pëlqy asfalti që e kanë bon. A di pse, se po e krahasojnë me Dubajin, Malishevan. Do më thonë infrastruktura s'po të pëlqenë. Kame u prishtu. A, mo e pas kem borë këto sheshin shumë godë, beso që ekstrem jom lodhë, po kryesore a mirë që e kam bo për njerëzit. Ju thatini të Gjermanisa ku? He, sa ku? Të Gjermanisa? Të Gjermanisa, 35 jetë ofër Mannheimit, hajtë të gërë. Mirë, që sa ditin ju anë Kosovë?
zajt që 5 ditë, zajt 5 ditë. Sa keni me nejt? Se pyetja jone gjithë është kurior, sa keni me nejt? Po se gjithmonë me pas kushtet mira këtu asaj, po me 29 kena me hec për natën. Të martuna jeni? Po, duhet jemi të martuna. Sa vazhdo jeni. Okej, shumë bukur, naj për shën. Ka këtu 3000 komone. Ky e ka çik, unë kam çik, dytë jemi këtu, dytë jemi komone, jemi shumë. Jim Holland Katontina atje. Çuje di hajs dan dor. Po atë fal pra. Gaziantep. Pasa Gaziantep. Më ka pëlqyer shumë. Çka mendon ti që është ka bën Kosovë që sot ka të pëlqen ty? Me Rinin ose me Najsan ti? Mua son ka un pëlqen si pi shiqyr si kanë bën kjerrat e forta si po mon me kerr me relaksu e jo ti jap shlajpe sfirene ato si janë kujon. Po valla unë vrejt asë shtu Malisheva autostradë kishim bo. Sa gazi u jap kë maherë knej. Të mirë, zotit. Shumë për stebre, asë këtë asfalt e kështë nështruhën. Po të nga që prishet mërë asfaltit, se jo për najsan tjetër, po tona i gaz me të qohë. Kështë nga preferu Malisheve, në komunën Malisheves, me ullë shumë këtë një trive një ditë pis nëndit ose pis poshtit, e me bo një garë për kjere, vish një ditë me loqë ditën vish për kjere. Komuna Malisheves nine këtë supozim nga këj nderuari, për shkak që po thot me bo këtë pjesë me gara me kjere, kështë që keni parasysh se kështë gjani farë ideje se këta janë biznismena. Mi u hek qefi, në përdi. Po adhe mu shtiru, ma mos mi jatë. Shtiru ata mi u thonë, hej, ku t'ju zonë, ata na ju denuin, a mo që tu e keni fraj, cilit pravoni, cilit jeni i pare, keni një pokal. Perfekt, Apo a je i gashë me investu nëse të thojna? I kishna investu, kishna qikëtë, isha ka një fra shpëndzori, kisha po një fra shpëndzori, tu. Okej, shumë bukur të përgëzoj për këtë gjest, du bukur për vendin tanë. Mersi të dashur, unë e përfundoj vizitën tamë në qytetin e Malisheves. Kom kalu super mirë, njerës jënë konë shumë mirë dhe shumë të dashur, kështu që ju përgëzoj për këtë gjest, vazhdoni me dhuru dashni dhe vazhdoni me konë që të dashtën shumë. Shihemi në qytetin e Radhës.